Kinematografia izraelite vjen në Tiranë. Këtë javë kur 4 ditëresh janë shfaqur 4 filmat më të mirë bashkëkohor izraelit. Now when we are doing a film festival with Ky është një festival që vjen në kuadër të afrimit të dy kulturave. Është pritur mirë që rritën në parë të festivalit. Filmat janë shumë të mirë, më të mirë të kinematografisë izraelite bashkëkohore. Janë përzgjedhur Footnote, nominuar për Oscar Academy Awards 2012 dhe Aviva My Love, një prodhim që ka fituar çmimin e Akademisë Izraelite të Filmit në vitin 2006 dhe 10 çmime të tjera në festivalin ndërkombëtare. Mbrëmjen e së shtunës është përcjell filmi The Flood, ndërsa The Band's Visit do të shfaqet këtë mbrëmje. Filmi së dielës mbrëma që mbyll këtë rrugtim është konsideruar si një ndër filmat më të mirë të kinematografisë izraelite. Ai është nderuar me plot 46 çmime dhe 15 nominime. We wanted a variety of films that can present Filmi së dielës është një ndër më të mirë të kinematografisë dhe ashtu sikurse edhe filmat e tjera ai do të jetë i përkthyer në shqip me titra. Hyrja në Akademinë në Marubi do të jetë falas ndaj përfitoi nga rasti, i ftoi të gjithë të rajonin pak më mirë. Pritet që ky festival të kthehet në traditë jo vetëm në Tiranë, por edhe në Tel Aviv, ku zëvendës ambasadori izraelit dëshiron të përcjellë artin shqiptar. I think in Albania many people know a lot about Jewish culture. Populli shqiptar e njeh më mirë kulturën hebreje, izraelite, dhe një festival i tillë është pritur shumë mirë. Mirpo që edhe kultura juaj dhe arti juaj të njihet, unë dëshiroj të përcjell edhe në Tel Aviv art shqiptar, sepse kultura dhe arti përveç historisë i afrojnë dy popujt. This culture that has been developed in Israel to the Albanian people. Ky është edicioni i parë i festivalit të filmit izraelit, që do të vijojë dhe me projekte të tjera artistike në Tiranë.